Bile duhet qua nga më këshume gishtë. Këto e të zjarfikse a dropëllit. Oshë njoftuar me sinjale nga personi që ka par zjarin, sinjalisti që kanë këta në dervision. Si e shtetit dhe pronë, para se pas zjarin. Për vetrimet e monetare në shakë. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Po kini na të zau të kalën që të rëna i dhëtë, na të zau. Mash pom, e dhe pom. Shiko ku arriti si arri atje në kur, shiko zë arri në kur. Servisja sotme ishte dhe frime dhe stacione dhe të jatiste, përshmane në një zjarë një ditë në kufirin një ditë një bashkive, në bashkëpunim me strukturat vendore. Shërbimet u realizuan në bazë qarku, ishin të gjitha efektiva në drejtësisht të qarqeve, e shërbimin të artikës, dhe primet u kryen tamam në realet që mund të kryon në verë, sepse në zakonisht gjatë verës në kryon situatat të vështira, efektiva të artikës nuk kanë mundësi të ishojnë verë. Prandaj pa bashkëpunimin me pushtetin vendor dhe me gjitha strukturat e pushtetit vendor, djarë në pyrë pullota nuk mund lëshime. Sot ne bëm veprime të tila, si kur vetë vërtet, djarë i kishtë rënë në pyrë pullota dhe u bashkëveprua dhe u bashkëpunua me gjitha strukturat e pushtetit vendor. A ka kapacitete menaxhuese dhe logistike për më nëzëshe e Gjirokastës në Aranë Qarku? Autoria më nëzëshe e Gjirokastës që ishte dhe bashkia që nërë Qarku ka potencialet dhe saj asin efektiva edhe në automjetës djarëfikse. Me gjitha ato, një qëse Gjirokastra është në gjënje më të mirë, nuk mund të themi këtu për bashkit e tjera, sepse automjetës djarëfikse të këtire bashkive janë shumë të vjetra dhe shumë të dopta të cilat janë gjithë më shumë dyfektuese se sa në pisë. Pra shumë sepse djetësia ka të bërë. Me gjitha ato, ne kërkojmë që nga bashkit duhet më shumë investime për të reguluar shërbimin djarëfikse.